Por si mund të bëhe shtetas Shqiptar? Si pas ligjit aktual, përveç atyre që kanë komësi shqiptare me në shtetsin e shtetit ton, mund të paisen edhe të huajt që nuk kanë gjak shqiptari. Për diçka të tjilë, ligjit ka përshikuar disa dispozita me kushtet e duhura, por eksiston dhe një pike fundit e cila i rezon të gjitha, veç asaj të rezikut që thot se një huaj mund të bëhet Shqiptar në qovë se Republika e Shqipëris ka një interes shkencor, ekonomik, kulturor dhe kombëtar Ligi parashikon që një i huaj që ka paraqitur kërkesën për marrje në shtetësisë shqiptare me naturalizim, e fiton atën në rrasë se plotëson ku shtete më poshtme. 1. Të ketë mbaruar moshën 18 vjeqë. 2. Të ketë banuar ligjërisht në teritorin e Republikës e Shqipëris në mënyrë të vazhdueshme, por jo më pak se 5 vjeqë. 3. Të ketë banes dhe të disponoj të ardhurat të mjaftueshme. 4. Të mos ketë qëndo njëheri dënuar në shtetin e vetë, apo në Republikën e Shqipëris, ose në ndoj një të tretë për vepra penale, për të cilat Ligi parashkon dënime me jo më pak se tre vjetë heqe liria. Për jashtim nga kërë regull, bëhet vetëm në ato raste kur vërtetohet se dënimi është dhëmë për motive politike. 5. Të ketë një të pak të mfilestare të gjuhës Shqipe. 6. Pranimi i ti si shtetat shqiptar të mos prekë sigurimin dhe mbrojtje në Republikës së Shqipëris. 7. Të huajt që kanë bushur moshën 18 vjeq, mund të jepet shtetësia shqiptare me naturalizim edhe në qovësa nuk plotëson kushtet e këti ligjit me përjashtim të pikës 6, në qovë Republika e Shqipëris ka një interes shkencor, ekonomik, kulturor dhe kombëtar. Neni 10, i huaj që është i martuar me një shtetas shqiptare pre jo më pak se tre vjetësh, në rast të dëshëron, mund të fitoj shtetsin shqiptare me naturalizim edhe në qovë se nuk plëcon kushtet e nenit nëndë, pika 2 dhe 5. Në këtë rast, i huaj duhet të ketë banuar në mënyrë të vazhdushme dhe të lishme në teritorin e Republikës e Shqipëris të paktën të një vit.